Përshëndetje, përshëndetje nga Bllaca legjendare. Përshëndetje gjithëve. Kudo që jeni sot me 6 dhjetor 2025, koha po shkon, Bllaca legjendare po lulëzon. Sot me Dan Sali, Sali Pirkun. Po. E, qështu, po tu shku të lyp Dan Beq, Dan Mahmet, Dan Uk, s'e di, veç Dan Sali e gjeta. Po edhe Dan Sali e kam atje në Vraniq. Edhe me ta jem taku, po me Dan Muhamet, Dan Beq. Ka me morë Dan Beq çiftelien, ka me na knue. O, që kjo Bllaca legjendare. O, ka me na knue shqip, shqip. O, ka me na knu shqip, shqip. E, moj Bllacë legjendare. Bllaca o nër komunën e Suharekës. Që kjo Bllacë legjendare. E, e, do me na mshu bora. E, kjo me borë. Bllaca legjendare. E, ka me mlu me borë Bllaca. A, Budakosi, Mshaja, atë Vraniqit, Dardhishtës. Po, po, po. Mirë jena, mirë. E historia flet vetë qëto kulla. Kulla, o për dëshmorët. Se historia flet vetë. Lavdi dëshmorëve, lavdi dritave tona. E, me gjithë dullën legjendare. E,